Syria Partizanit duhet të kanë dy plane. Ato ekonomik, që është shumë rëndësishëm, sepse kualifikimet për ato janë, po edhe në planin teknik. Besoj se ka bërë një paraqitje të mirë, pavarësisht se edhe kur nuk shënon qoftë mangësi, edhe kur goditesh ndoshta dy herë 90 minuta, siç ishte ndeshja me bielorusët, kjo tregon që janë të brisht. Unë kam thënë në intervistë Biles tek, e të miri që përveç entuziazmit, freskisë fizike, po edhe kualitetit, se Partizani ka kualitet. Po. Ma përfshi edhe mban, vërtet i të miri ka drejt që ikën dy lojtarë që si ishin kampion, në kuptimin, nuk kurse kishin dalë vitë për para dhe lanë. Është një përshes që gjithmonë ikën dhe vinë. Edhe Partizani ka punu mirë në markata. Unë besoj me mban, është një goditje shumë mirë. Fati, ndoshta, jo i mirë që ai nuk mori pjesë, sëpse dhe ishte ndi me madhë për Partizanin. Në aspektin ekonomik, është shumë mirë, sëpse, si shtë dhe profesori, jo vetë ndemi, por çdo person që investon në Shqipëri, janë vështësitë maja dhe janë këto neshe që në fakt t'i apin një ndimes, jo për dalë, sëpse... Mirë po... Që këto t'i investojnë pasaj ke një edicion tjetër me shëndesim dhe këshu me rrë. Unë mendoj, personisht mendoj që Partizani është rrugën e duar, përfshi gjithë, së po veqoj, një person, ose është që i lojë në grupë, dhe Partizani funksionon si grupë, funksionon si klubë, dhe vetëm ajo të bëtë hesë shërë para. Mund të kesh element mirë, mund të kesh probleme me stafin, mos besime, mund të kesh mrena për mrena probleme ekonomike, të gjitha reflektohen fushë. O profesor, më falë që të ndërpresë. Ju thoni funksionon si klub. Dakord. Unë flasë për Shqiprinë është... Jo, dakord. Sepse unë jam... Po, dakord. Jam rritë aty edhe faktën për kushti që kemi në... Jo, dakord. Ore, jam bërë investimet rëndësishme, po në qovë se flasim për klub, po. Juve, profesor Skëndër Gega, fitua titullin me Partizanin. Pa tjetër. Masi fitua titullin, nuk ishit më trajneri Partizanin. Po, nuk është klubi që ishte shkaktar. Po, klubi merë vendime, se nuk i marë unë vendime. Sepse nuk duhet me erëndu gjërë të skanë. Jo, dakord. Nuk t'i themi gjëra si që janë. Me në mërë dhe familje. T'i themi gjëra si që janë. U shpal kampion Kolela bashk me Marinin, drejtorin, shënë si ka kush ishin tjetër aty. U shpruma përsi për pjesën e Kolela. Qo se flasim për klub, unë nuk di, nuk ndu, ose të faktën unë nuk e konsideroj dhajsh normale, që kush do t'je trajneri, Gega, X, Y, më duke dhe qudishme që masi shpallë është kampion, të iki trajneri kampion, dhe akord? Dhe jo vetëm të Partizani, se këtu nuk është vetëm problemi Partizanit kjo. Jetë mirë. Kjo është edhe problemi i Kuksit, kjo është edhe problemi i Tiranës, kjo është edhe problemi i Teutës. Ka një, do kemi një standart, dhe me që e përmondi Balkanin e fundit e mbylla, Ilir Daja vjetë në grupe, po një të trajner, për dytën herë radhazi, po prapë në grupe, ka që kështë. Jetë mirë. Në jam vetëm 2 sekonda, se unë vjë rallë, po... Oke, shka që e bëjmë diskutim rrësë. Përveri sporti, s'kemi që flasim këtu. Oke. Oshë, ne jemi pak emocional. Edhe në biseda, po edhe në vendime, po edhe në darjen e meritave, po edhe... Shqiptarët në si kulturë në përdasme në për ambjente të kërë kolektiv, kemi nga tresa. Të muzika, të përshnetja, të... Mos e relativizo, profesor. Mos e relativizo. Të shpallë është kampion, dhe ti ki trajneri mua më tinglon keq. Dekord, po e relativizuam këshu që kemi këtë natyrë. Jo, se jemi në proces dhe duhet të... Oke. Rasit në të ndryshme. Mund t'ja mund shkanktari, mund t'ja të njësme, mund t'ketë investimi nuk përgjigjet një gjo. Nuk është kupa e që ty të platëson objektivin. Me beso. Êshtë Në qo se ti ke besim që edhe pse dole kampion, po ja vidin tjetër nuk e bëjmë marshin e duhur, mund të marsh këtë vendim. Nuk e disë që ka ndonë me Kolelin, po thëmë rasin tim... Unë i shoh gjërat nga jashtë, ma se ke ju këtë drejtë. Jo, unë i shoh nga mrena, kam qenë i mrenshën, problemi është këtu. Për kushti që kalosh Shqipëria, për ekonomin, për mënyrën se si e ndërtu klubet, thëmë Partizani është model. është model sëpse nuk po heqë dorë nga tjerë.